Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë këtu na dy si e ne, do të jemi së bashku dhe në këtë takim të ditës së martë përshëndruar me mua, Aurora Mingën dhe me kolegun tim Blendi Sale dhe natyrisht me të ftuarit tanë, me lidhjet tona direkte dhe gjithë informacionet që janë të nevojshme për të filluar ashtu siç duhet një ditë e re. Po, kështu që ju qëndroni në shtëpi tuaja, bëuni gati për të nisur këtë të martë, 29 janarit. Ne do të jemi këtu në Dita Jonë për t'ju sjell disa prej lajmeve kryesore, kemi disa biseda interesante, edhe tema të cilat me të vërtet mendoj se ngacmojnë edhe janë diçka për cilat njerëzit duan të flasin dhe të debatojnë. Për shembull, flasim pak sot për Bibi Rexhën apo Bebe Rexën, si duan ta quajmë. Do kemi të ftuar këtu në studio që do të vinë gjithashtu lajmet me të gjithë stafin dhe ekipin ton. Kështu që qëndroni në Dita Jonë për tani e mbrapa dhe për një mëngjes plot me informacion. E vërtet, atëherë le të prezantojmë pak teleshikuesit dhe disa prej nga temave që do të trajtojmë në programin tonë në këtë ditë të martë. Studentët e ngujuar tek juridiku dhe ata që kërkojnë fillimin e mësimit janë përplasur fizikisht mes tyre. Ka reaguar gjithashtu dekani Artan Hoxha, i cili kërkon nga Ministria e Arsimit që të sigurojë ambiente të reja. Shtëria priten të ndodhi në skenën politike shqiptare bashkë me paralajmërimin e protestave masive nga ana e Partisë Demokratike. A përfaqësojnë ato një risi apo një përsëritje? Për të folur mbi çështjet e komunikimit politik në të, do të kemi një ekspert sot në studio, ai është Julian Zyla, do të na bashkohet me ne në Dita Jonë dhe do të trajtojmë pikërisht këtë temë sot. Shumë mirë, flasim pak për këtë sot. Pak ditë më parë, siç po thoshim, kantautori amerikane me origjinë shqiptare Bibi Rexha tregoi se si stilistë ndryshëm kanë refuzuar ta veshin për shkak të përmasave të saj të mëdha. Mos më zgjuar aq e madh, megjithatë, për të folur mbi këtë temë delikate, sot kemi të ftuar në studio një zonjë si Lajla Përnaska, e cila përfaqëson gruan intelektuale, por që njëkohësisht menaxhon edhe një shtëpi monë. E vërtet. Dhe në fakt do ta trajtojmë pak sa këtë temë, sepse edhe pyetja e ditës që do t'ja prezantojmë pak më vonë lidhet pikërisht me këtë temë, e cila me sa duket nuk të lë edhe indiferent. Gjithmonë aktuale, kam përshtypjen unë dhe këtu në vendin ton, gjithashtu është shumë e prekshme. Madje po ta bëj krahasim me vende tjera ku kam jetuar këtu në Shqipëri, bukuria femërore dhe se sa duhet të impenjohesh për të qenë gjithmonë e bukur, është ose të paktën më duket mua sikur është pak e tepruar. Ta vërtetoj unë që ashtu është. Megjithatë, kalojmë pak tek kjo datë në histori. Pra çfarë ka ndodhur në 29 janar në datën, pra në këtë datë në histori në vite të ndryshme natyrisht. Do të shkojmë në vitin 1595. Romeo dhe Julieta e William Shakespeare u vënë në skemë për herë të parë në Londër, paktën kështu është pranuar deri tani. Krahas Hamletit, Romeo dhe Julieta është pjesa më e shfaqur e Shakespeare-it dhe jashtëzakonisht popullore që kur ai ishte gjallë. Romeo dhe Julieta gjithashtu një nga dramat e para shakespeariane, e shfaqur jashtë Anglisë, një version i shkurtër dhe i thjeshtuar i saj, u shfaq dhe në vitin 1604 në Bavari në Gjermani. Romeo dhe Julieta. Tek balkoni në Verona? Jo, nuk kam patur akoma shans. Shkojnë në prekin turistë dhe të. Por mua e rëndësishme është të gjesh Romeo, se pastaj balkonin mund ta bësh ku duash. 1613 ishte viti kur Galileo Galilei vuri re Neptunin, por ai nuk arrin ta njohë atë që sheh, sepse sipas disave ishte i penguar nga mjegulla e atyre netëve. Librat e historisë thonë se planeti Neptun u zbulua dhe u përcaktua më saktë andaj nga mesi i viteve 1800 pas shumë spekullimesh. Shkojmë në vitin 1635, themelohet Akademia Franceze, një nga shoqëritë letrare më të famshme në Europë. Akademia Franceze e Letrave. Në një tjetër datë, në 29 janar gjithmonë, por viti është tani 1843, lindi William McKinley, i cili më vonë do të bëhej presidenti i 25 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por arsyeja pse ky president është i famshëm, është se është i pari i cili ka udhëtuar me një automobil. I pari president me automobil, që do thotë se të gjithë para tij kanë qenë me karroca me kuaj, që jo dhe me gomer, siç po themi, por nga kafshët pra ky bëhet i pari i cili hipën dhe udhton në mënyrë presidenciale me një automobil. Mirë, do të shkojmë në vitin 1845, kur gazeta e New Yorkut, Evening Mirror, botoi një poezi me titull Korpi, duke ekspozuar për herë të parë autorin Edgar Allan Poe në mënyrë të suksesshme para një audiencë të gjerë. Poezia e errët dhe makabre ishte shpreha e vështirësive të jetës së autorit. I lindur në Boston, Edgar Allan Poe mbeti jetim që në moshë 3 vjeçare, ai u rit nga një familje në Virginia, ndërsa nga Akademia Ushtarake u përjashtua sepse u kap duke luajtur biços.
Pra këtë ka bërë. Gjithë zezat, domethënë kishin ndodhur Edgar Allan Poe. Duket po. Por bën për një poet madh. Do të shkojmë në vitin 1999, grupi Kontaktit u bën thirrje qeverisë serbe dhe përfaqësuesve të shqiptarëve të Kosovës që më 6 shkurt të nisin bisedimet në Rambuje. Dhe pastaj u shënua dhe historia, ishte lidhje pikërisht. Kështjella e Rambujes. Bukur, të pëlqen? Shumë dhoma, se ç'duan. Do të vetë ngrohesh e pastrosh ato. Mirë. Okej, shkojmë te ditëlindjet? Shkojmë te ditëlindjet. Atëherë kemi sa ditëlindje të mira edhe për ditën e sotme, ditëlindje të mira. Personazh interesant. Është vërtet. 1860 ishte viti kur lindi Anton Chekhov, dramaturg, aktor dhe tregimtar rus, i cili konsiderohet njëri ndër autorët më të mirë të gjitha kohrave për sa i përket zhanrit të tregimit të shkurtër dhe novelës. Çekhovi është njëri pra ndër më të mëdhenjt. E vërtet. Por është dhe një tjetër ditëlindje në fakt, në vitin 1945 aktori Tom Selleck, ai i njohur me ato mustaqet tipike, ka lindur më 29 janar, ai ishte i njohur për pjesëmarrjen në shumë filma dhe seriale dhe ka një portret tipik me mustaqe, si shikojmë edhe në këtë foto, të cilat nuk i ka hequr asnjëherë dhe natyrisht është e vështirë për ta haruar. Magnum, Ase prej po, Magnum PI e ka parë. Po. Shumë mirë. Në vitin 1954 lindi Oprah Winfrey, një ekzekutive mediatike amerikane, mjaft e njohur, ajo njihet si aktore, drejtuese programesh televizive, producente edhe filantrope. Programi i saj The Oprah Winfrey Show, i cili mbetet më i ndjekur në histori për llojin e vet, zgjatej nga viti 1986 deri në vitin 2011. Tani më Oprah zotron platformën e saj multimediale të pajisur me revista, kanale televizive etj. Dhe nëse mund të tregoj pak, kur ajo tregon fillimet e saj, puna e saj e parë ka qenë të jepte lajmet në një radio jashtë Chicagos, kur ishte në gjimnaz dhe e bënte këtë pa para. Vetëm për qejf. Ishte një vajzë e vogël që kishte shumë qejf të jepte lajmet në radio dhe sot është një mogule ndër më të mëdha. Është një personalitet apo shumë duan të ngjasë dhe kanë si pikë referimi, sidomos kur fillojnë dhe të punojnë në botën e televizionit. Ka vetëm një o. Mirë, sigurisht. Mirë, rikthehemi tani tek ajo çka i parlemua pak më parë tek pyetja e ditës. Tanë që duam të ngelemi pak tek rasti i beberexhës, pra i faktit që sesi le të themi standardet nga ndonjëherë të bukurisë fizike na pengojnë për të bërë një jetë pse jo dhe të lumtur, sepse duam të jemi si dikush tjetër mbase dhe kjo na streson. Por kur shpesh herë, siç ndodhi beberexhës, ky fakt pastaj nënvizohet edhe nga stilistë, le të themi që i kanë bërë le të themi historinë e modës dhe ata thonë jo, ne nuk të veshim sepse refuzimi për shkak të sepse ti je më e mbushur se ç'duhet, atëherë kjo vërtet të bën të reflektosh dhe e kemi le të themi na shkon mendja edhe tek shumë vajza të tjera, ndoshta jo në le të themi në popularitetin e beberexhës, por që natyrisht përballen përdit me këtë prototip. Ka një standard apo jo? Alona, ka një standard që duhet përmbushur për të quajtur e bukur. Të paktën ndoshta jo i shkruar, po i perceptuar dhe mbetet aty. I cili nuk aplikohet mbi burrat, duhet thënë, burrat nuk i shikon njëri në atë, kështu që është edhe seksist në vetvete. Po, pyetja është, a e përcaktojnë për masat fizike bukurinë? Pikërisht. Pra për këtë pyetje ne duam që të kemi dhe natyrisht të përgjigjet opinionet tuaja, mund ta shkruani në faqen e Facebookut të A2 CNN edhe në Instagram. Natyrisht do të kemi mundësi që her pas here gjatë emisionit ton, por sidomos në pjesën e fundit me zonin Lala Përnaska, ndoshta të bëjmë komentet e tyre dhe të diskutojmë kësaj teme. Do të dëgjojmë edhe se çfarë mendoni ju për këtë, pra për masat dhe se çfarë këto përfaqësojnë apo përcaktojnë bukurinë e një gruaje. Mirë, shkojmë tani tek Erion Dushi për të marrë dhe më të fundit e një dite që sapo kemi mbyllur dhe pse jo ndoshta edhe të ditës që do të fillojë. Por gjithsesi ai do të na informojë me detaje linja për Erion. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, unë jam Erion Dushi dhe ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Prokuroria e Përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit. Vetantari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë i cilëson Sajesa akuzat e demokratëve që thonë se ai është ish pjesëtar i sigurimit të shtetit dhe shtoi se ky është një sulm ndaj reformës në drejtësi. Unë nuk kam qenë asnjëherë bashkëpunëtor i fshehtë i sigurimit të shtetit shqiptar, përfundoi ai. Ndërkohë, ish kreu i shërbimit informativ Fatos Klosi e quan të parësyeshme që një person të ndalohet të bëjë një detyrë vetëm sepse ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sipas Klosit, kjo mënyrë e Partisë Demokratike në të zgjedhurit për të bërë opozitë është e gabuar.
Ndërkohë opozita dhe majoranca ndajnë mendime të ndryshme për çështjen e Bujar Sheshit. Flamur Noka i Partisë Demokratike tha se emërimi i Bujar Sheshit në KLP nga ana e prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Marku është skeme kapjes së sistemit të drejtësisë, Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe pastaj të SPAK e Byros Kombëtare të Hetimit, ndaj ajo duhet shkarkuar. Ndërsa Spartak Braho e përjashton mundësinë që ai të ketë qenë bashkëpunëtor i sigurimit. Në kohën kur thuhet se Bujar Sheshi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit, tha Braho, ai ka qenë vetëm 17 vjeç. Kjo është e pamundur. Qeveria ka korrigjuar sërish buxhetin e vitit 2018 me akt normativ, një ndërhyrje që tregon se nuk janë arritur të realizohen objektivat e parashikuara që në fillim të vitit. Për Ministrinë e Financave, kjo që ka ndodhur vjen si pasojë e vlerësimit të euros dhe krijimit të detyrimeve të prapambetura, ndërsa për opozitën është dështimi i qartë me menaxhimin e financave publike. Autoriteti i konkurrencës ka hapur hetimin paraprak në tregun e shërbimeve stomatologjike. Në mbledhjen e fundit, autoriteti vendosi gjithashtu të pezullojë zbatimin e listës së çmimeve dysheme për shërbime dentare të miratuar nga urdhri i stomatologut pak ditë më parë. Vendosja e çmimeve dysheme mund të pengojë konkurrencën dhe rrisë çmimet në dëm të konsumatorëve. Autoriteti do të monitorojë këtë treg për rreth 3 muaj e më pas pritet të nxjerrë një raport, mbi të cilin do të merret një vendim përfundimtar. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan Venezuelën për çdo kërcënim kundër diplomatëve amerikanë apo liderit të opozitës që do të përballej me kundërpërgjigje të rëndësishme. Paralajmërimi vjen disa ditë pasi Washingtoni dhe mbi 20 vende të tjera e njohin opozitarin Guaido si president të përkohshëm, por Maduro e refuzoi kërkesën dhe kërkoi tërheqjen e ultimatumit dhe shtoi gjithashtu se ishte i gatshëm për dialog. Ishte gjithçka për momentin, linja sërish për ju në studio. Shumë faleminderit Erion, këto pra ishin edhe më të fundit nga vendi dhe nga bota, ishin lajmet e përditësuara nga A2CNN. Do t'ju kujtoj se gjatë gjithë ditës sot, edhe në mbrëmje ju mund të qëndroni me kanalin A2CNN për t'u informuar mbi gjithçka që ndodh në vendin botë. Tani është koha për të parë se si do të jetë moti sot, kështu që do të mirpresim këtu në studio edhe Tanja Porjan për shërbimin meteorologjik. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Tanja. Ka një përmirësim, besoj keni vënë re pse për këtë treshjeve. Në lëkur. Megjithatë një çadër sot në çantë do të vënte keq, sepse presim që në pjesën e dytë të ditës të ketë një fuqizim të vrenësirave dhe shqirave, kryesisht në fakt në zonat jugore dhe më pak në qendër, pashtu veriu rrezikohet vetëm nga rreshqet në zonat të izoluara. Pra gjatë ditës së sotme situata është goxha më mirë krahasuar me një ditë më parë, ka patur rreshje mesatare deri intensive në pjesën e dytë të ditës së djeshme. Rreshjet në fakt kanë filluar edhe më herë nga çfarë ne tham në mëngjes. Megjithatë sot situata është më e përmirësuar, shihet që ka kryesisht në zonat juglindore, më pak të rrezikuar është pjesa e veriut dhe qendrës. Por dita pra nesër sonte është pak a shumë njëjta situatë, sonte gjatë natës kemi një fuqizim, rreshjet të dobta në fakt deri në zonat qendrore, pra deri në Krujë dhe shumë pranë në Burrëlit, shumë më pak vetëm në zonat e izoluara në veri. E njëjta situatë edhe ditën e mërkurë deri në mesnatë, pra edhe nesër është pak a shumë njëjta situatë, kemi kryesisht veriun dhe qendrën me kthjellime dhe vrenësira të shpeshta dhe rreshje në zonat e izoluara, ndërkohë zonat juglindore mbeten me rreshje fillim gjatë pjesës së parë të ditës të pakta dhe diçka më të konsiderueshme në pjesën e dytë të ditës. Megjithatë, nesër e mesnatë, pra mesnata e së mërkurës dhe gjatë gjithë ditës së njëjtë, rreshjet përfshin të gjithë territorin. Kemi thënë po. Kam kujtuar dje, me thënë drejtën, sepse ishin eksaktësisht siç po thoshte, mesatare, jo tepër intensive, por që kishte. Po, dhe në fakt Tirana, domethënë, ka patur vetëm pjesën e dytë të ditës diçka më shumë, sepse gjatë pjesës së parë kishte pika shiu, domethënë aq sa për të na prishur punë. Por ajo çfarë duhet theksuar është që në fakt edhe Kosova sot gjatë pjesës së parë të ditës ka rreshje të pakta do bëhen pjesë më të madhe të saj, por më të konsiderueshme janë jug dhe zonat lindore të Kosovës. Pjesa e dytë ka një përmirësim, po ashtu edhe dita e nesërme ka vetëm rreshje të pakta. Eksaktësisht atje, po. Rreshje të pakta në zonat të izoluara, megjithatë i gjithë rajoni është pak a shumë në këto ujëra, do të thosha, edhe ditët e para të shkurtit. Pra nuk besoj që të kemi edhe 2-3 ditët e para të shkurtit, pra nga sot deri në 2-3 para të shkurtit ndonjë ditë në të cilën themi që po fillon me diell dhe mbaron me diell, jo. Temperaturat në fakt kanë vetëm një rënje të lehtë.
Kjo në orët e mëngjesit, ndërsa mezita vijon të jetë 13-14 në zonat veçanta dhe 15 gradë Celsius, kjo në jug perëndim dhe në ekstremin jugor. Dita e nesërme sjell një rënje me 2 gradë në mëngjes dhe në mesditë, por do të qëndrojmë Olona në vlerat tipike të dimrit në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa Bregdeti vijon të jetë temperatura 6-7 në mëngjes dhe 14 apo 15 gradë në mesditë. Ky është informacioni për Shqipërinë, Kosovën sot dhe nesër, megjithatë do të kemi një lidhje tjetër dhe do të na japësh të tjera detaje. Faleminderit. Mirë, pra ishte kjo për sa i takon edhe motës, se kuptuam shiu do të na shoqëroj për një kohë të gjatë, sepse me sa duket. Po, tani në Tiranë, ne që jetojmë në Tiranë nuk duhet të ankojmë për shiun, kam përshtypjen, ne. Ne do të kishim lindur me një çadër, është tipike për qytetin tonë. Mirë, do të marrim vesh edhe se çfarë ka ndodhur në arenat sportive anë Banbodës, për këtë arsye kemi këtu në studio edhe do të kemi Chris Martinon për një moment që të na informojnë mbi gjithçka që ndodh me sportin. E kalojmë atëherë linjën te Kristi për të marrë më tepër informacion. Mirëmëngjesi Blenda Olola, mirëmëngjesi të gjithëve ju miq të Dita Jonë. Do të shohim sot zhvillimet më të fundit sportive të 24 orëve të fundit, atë ku do të fokusohemi më shumë tek lajmet ndërkombëtare. Por e nisim menjëherë me një lajm nga vendi. Problemet e brendshme të klubit, rreziku i dënimit nga UEFA, largimi i yjeve dhe një skuadër e cila duket pa dëshirë që të vazhdojë të luftojë. Menjëherë pas turpërimit 5-1 në shtëpi përballë Kastriotit, Indian Mezani dha dorëheqjen nga drejtimi i luftëtarit. Trajneri vendosi të japë fund bashkëpunimit, edhe sepse në situatën e krijuar duket shumë e vështirë që ekipi të mund të vazhdojë të luftojë dhe të besojë tek mbijetesa. Mezani u emërua në stol në fundin e muajit shtator, duke zëvendësuar slovenin Kostic. Në 15 ndeshje me Mezani në krye, luftëtari regjistroi 5 fitore, 2 barazime dhe 8 humbje, me Gjirokastritët që mbeten pranë zonës së rënies nga kategoria, aty ku janë në garë me Kamzën dhe Kastriotin. Si stan pra problemet e brendshme të klubit, rreziku i dënimit nga UEFA, largimi i yjeve dhe një skuadër e cila duket pa dëshirë që të vazhdojë të luftojë, ky është ekipi i luftëtarit. Ndërkohë do të flasim tani për një lajm nga bota. Në fakt, informacione dhe lajme jo shumë të mira vijnë nga infermeria e Juventus. Mbrojtësi Leonardo Bonucci rrezikon të humbas takimin e parë ndaj Atleticos Madridit, datën 20 shkurt të vlefshëm për Champions League, pas dëmtimit në ndeshjen ndaj Lazios. Lideri prapavijes juventine lëndoi kaviljen e djathtë, një aksion e sipër në pjesën e parë dhe nga ekzaminimet mendohet që të qëndrojë rreth një muaj jashtë fushave. Buffon festoi vetëm një ditë më parë ditëlindjen e tij të 41, por nëse të gjithë mendojnë se koha e tij ka përfunduar, gardiani i Paris Saint-Germain mendon ndryshe. Buffon është gati të rinovojë edhe për një tjetër vit me parisienët, duke parë se drejtuesit janë të kënaqur me paraqitjet e tij, ku në 10 ndeshje të luajtura këtë sezon ka pësuar vetëm 5 gola. Një rinovim i mundshëm do të ishte dhurata më e bukur për ditëlindjen e legjendës sportës italiane. Penaltia e humbur në kampionat ndaj Juventus në kohën kur vishe i kuqezi është të kthyer në makt për Gonzalo Higuain. Në ndeshjen Chelsea-Sheffield të vlefshme për FA Cup, argentinasi i cili sapo është bërë pjesë e bluet të Londrës, ka refuzuar të godas nga pika e bardhë. Sulmuesi Willian i ka dorëzuar topin El Pipitas për t'i dhënë mundësinë e shënimit të golit të parë me fanellën e Chelsea-t, por Higuain ja ka dorëzuar mbrapsht brazilianit, ndërkohë që ky i fundit nuk ka gabuar. Ishin këto gjithçka për hapësirën e parë sportive, linja për ju Blenda Ulona. Shumë faleminderit Kristja, pra dhe më të fundit nga lajmet e sportit. Ne do të ndërpresim programin këtu fare shkurt, do të kthehemi në anën tjetër për të parë disa prej titujve kryesor të mediave online. Jemi sërish së bashku në studion e A2 CNN me Dita Jonë. Është momenti tani për të hedhur një sy dhe një vështrim tek mediat online. Pra çfarë kanë pasqyruar të paktën deri në orët e vona të mbrëmjes, pra gazetat kryesore, ato që shpeshherë na tërheqin dhe vëmendjen, por që natyrisht ne e fillojmë njëherë me faqen kryesore të A2 News, ku le të themi si titull kryesor të saj mund të gjeni antarët e rinj të SPAK, ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, bëuni pjesë e të ardhmes. Pra kjo është një thirrje që ishte interesante, kjo ishte një thirrje
cila ka dalë edhe në rrjetet sociale të ambasadës amerikane këtu në qoftë në Facebookun e tyre, pash edhe në Twitter, por është një thirrje që u bëhet atyre prokurorëve që besojnë tek ardhmja e Shqipërisë që të angazhohen e të aplikojnë për të bërë pjesë e SPAK-ut. Kjo supozohet se do të jetë institucioni i cili do të shkojë për gjurmuar korrupsionin në politikë. Ndërkohë mund të ndiqni gjithashtu në faqen tonë Fatos Klosi mbron ish bashkëpunëtorët e sigurimit, ndërkohë kemi edhe një deklaratë të Auland Ballës, çështja Sheshi nuk i takon politikës të bëjë gjyqin, por drejtësisë. Ndërkohë mund të lexoni dhe natyrisht të tjera lajme nga fusha të ndryshme, për shembull Slovenia mbështet ndryshimet e kufirit Kosovë-Serbi, Basha nga Kavaja në 16 shkurt largojmë të keqen, nga Skënderbeu në elitën e futbollit holandez, ndërkohë që kemi Senida Mesi, ish ministra do angazhohen në zgjedhjet lokale. Këto dhe të tjera informacione nga vendi dhe bota mund t'i gjeni, mjafton një klikim në a2news.com. Shkojmë tek panorama, shikojmë disa nga titujt kryesorë që zënë vend tek faqet online të kësaj gazete sot në mëngjes. Në fillim, ish ministri i Arsimit Lindita Nikolla flet për marrëdhënien me Ramën, pse e konsideroi të veçantë, thot ajo. Pra, pavarësisht shkarkimit si ministri i Arsimit, Lindita Nikolla shpreh se ka patur një marrëdhënie të veçantë me kryeministrin Rama dhe më tutje shpjegon se ku i ka rënjet kjo marrëdhënie e veçantë. Pazar e droge me ish bashkëpunëtorin e Escobarit, kush është shqiptarja e arrestuar si pjesë e rrjetit të trafikut, video dhe foto në të postim tek Panorama Online. Sot mëngjes gjithashtu Berisha publikon videon dhe bën thirrjen e fortë. Akt terrorist, Rama po përdor freshin dhe kjo ka të bëjë me përplasjen midis studentëve. Pra, ne do të kemi gazetarin tonë Maringlen Mulla në vendngjarje vetëm pak minuta më vonë për të parë dhe shikojmë se çfarë po ndodh tani në mëngjes, kur dje ka pasur një konfrontim fizik midis studentëve që duan të hyjnë në mësim dhe atyre që duan të vijojnë grevën. Video gjithashtu Andi Bejtja shpërthen ndaj Gent Cakajt në programin e Adi Krastës ditën e mbrëmshme. Ai nuk ka jetë, nuk e imagjinoj dot si një njeri, ka thënë ndër të tjera gazetari Andi Bejtja tek intervista e mbrëmshme. Shkojmë tek një tjetër media tani, shikojmë se çfarë ndodhet tek tema. Po, jemi tek tema ku le të themi si lajm kryesor më të rëndësishëm kemi ku vendi publikon dokumentin e plotë të ndryshimeve kushtetuese. Më të eci më tej ekspertët kërkojnë përjashtimin e kontributeve të detyrueshme për pensionistët e punësuar, ndërkohë që Venusi, pra është ky dhe le të themi Novka, Bujar Sheshi mohon akuzat se ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Gjithashtu kemi dhe Artan Lazaj ankohet për njohshmërinë e KPK-s. Pra, këto dhe të tjera lajme mund t'i gjeni duke klikuar në faqen online të gazetës Tema. Shumë mirë, do të shkojmë tek një tjetër media tani në mëngjes, shikojmë se çfarë ndodhet në faqen online tek reporter.al. Zagoria është Dita Jonë, projekti për kërkime nafte shkakton revolt dhe pasiguri janë banorë të fshatrave të Gjirokastrës, të Velenës dhe Memalie, të cilët preken prej projektit të shellë për të kryer studime sismike për hidrokarbure në zonën e tyre dhe ndjenjen të pasigurt pra dhe me garancitë që janë dhënë prej kompanisë. Kjo është e zhvilluar tek reporter.al sot mëngjes. Lirimi i të dënuarit për trafik narkotikësh, prokuroria heton drejtues të policisë, është një tjetër lajm nga vendi tek reporter.al. Gjithashtu nga rajoni, ish komandanti i Kosovës Sulejman Selimi lirohet nga burgu. Është një titull që mund ta gjeni tek faqet e sotme, pra hapësirat e sotme online të reporter.al. Shkojmë më tej. Po, eci më tej tek Monitor ku tërheq vëmendjen pikërisht për argumentin anketa gjysma e grave dhe 39% e burrave në moshën 15 deri 49 vjeç të papunë më 2018. Pra një anketë Istat e ndryshme nga sondazhet e forcave të punës ka gjetur një papunësi të lartë ndër shqiptarët gjatë 2018-s. Sondazhi i cili u zhvillua në kuadër të një projekti për gjendjen shëndetësore të popullatës gjeti se 54% e grave dhe 39% e burrave në moshën 15 dhe 49 vjeç ishin të papunë më 2018 dhe madje nuk kishin punuar asnjë ditë në 12 muajt e fundit. Pra ky është një shifra të frikshme, do të thotë. Po, duke qenë se nga 54% e grave nuk punojnë. Pra, edhe në moshën hiç ato që janë 15 vjeç, flasim me minorenët, po gjithsesi 15 me 49 është një moshë mjaft aktive për punë. Shumë e drejtë, kështu që është një shkrim që ndoshta me siguri jep me detaje dhe të tjera informacione. Monitor.al për atë, po. Lidhur me këtë sondazh.
Java News tani, të shikojmë disa prej titujve kryesor tek kjo media. Intervista e generalit komandës ajrore të NATO-s tregon se kur do të fluturohet nga baza e Kuçovës. Gjithashtu tek faqet e Java News do të gjeni krimi i pandëshkuar, vrasjet e bushme në Tiranë të mbetura pa autor, reforma në drejtësi, Bashkimi Evropian shton fondet 34 milion euro në 3 vitet e ardhshme për reformën. Gjithashtu, në fokusin e Java News janë ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra, që bën thirrje që prokurorët të aplikojnë për të qenë pjesë e SPAK-ut dhe përmes kësaj edhe e të ardhmes së Shqipërisë. Pra, ishte Java News apo jo? Ecim më tej. Shumë mirë, shkojmë tek një tjetër media, kjo është nga Gazeta Shqiptare. Po jemi te Gazeta Shqiptare, ku siç e shikojmë Andi Betja shpërthejnë ndaj Gencakajt, ai nuk ka jetë. Pra është një le të themi fragment i shkëputur nga programi i Adi Krasës, ku ka qenë i ftuar pikërisht gazetari Andi Betja. Ecim më tej, Ambasada e Shtetit Bashkuara thirrje prokurorëve aplikoni për të qenë antar të SPAK. Gjithashtu mund të lexoni Bujar Sheshi drejt shkarkimit nga KLP-ja. Grabitja e bankës në Tepelen, identifikohet autori, rrëzohen tarifat e dentistëve dhe natyrisht edhe të tjera informacione nga vendi dhe rajoni, pra mund të gjeni në faqen online të Gazetës Shqiptare. Shumë mirë, do të shohim një tjetër media, kjo është nga shqiptarja.com tani në mëngjes. Debaten Komisionin e Ekonomisë për PPP-t SPAHO anullojni. Rritja ekonomike nuk ka prodhuar punësim, është faqja ekonomike e shqiptarja.com. Projekt ligji biznesi i vogël me TVSH dhe OJF-t, detyrim për të hapur llogari bankare. Samir Mane, Blen Tirana Bank i japin autorizimin nga Banka e Shqipërisë dhe Konkurrencë, pra autoriteti i konkurrencës. Në të tjera lajme tek shqiptare.com, vrasja në Tiranë pas tradhtisë, vajza kishin disa muaj të lidhur, vllai tregon se si është gjendur atje. Një ndër këto lajme të kronikës familjare, gati do të quaja. Vion vala e shkarkimeve, ikën edhe drejtori i Keshit Agron Hetoja, ja kush e zvendëson. Është një tjetër titull tek shqiptare.com sot në mëngjes. Këto e tjera do t'i gjeni në këtë media. Ne do të vijojmë të shkojmë edhe në të shkojmë në Exit.al, po? Exit.al, po. Ja ku jemi dhe këtu në faqen e parë, është vettingu me ritme të ngadalta, KPA ka shqyrtuar më pak se 30% të ankimimeve. Gjithashtu mund të lexoni mirupafshim PPP, pra janë përshëndetje e korporatave investimeve shqiptare, është një shkrim i detajuar që mund ta gjeni tek Exit. Gjithashtu mund të gjeni korporata investimeve shqiptare si Rama do t'ju kaloj klientëve pasuritë më të mëdha të Shqipërisë. Gjithashtu në këtë le të themi faqe online mund të gjeni dhe ish-ministri Jeremiç, Rama, Vučić dhe Thaçi po punojnë për shkëmbimin e territoreve Kosovë-Serbi. Pra këto dhe të tjera informacione mund t'i gjeni në faqen online të Exit. Ecim më tej. Kjo është nga bota.al, kur politikën e bëjnë yjet e kinemas, është një shkrim atje. Gjithashtu tek bota.al, Shtetet Bashkuara të Amerikës 1100 shënjestra bërthamore në vitet e luftës së ftohtë, mes tyre edhe 2 në vendin ton. Amerika është trok, ndaj s'mund të jetë më xhandari i botës. Është një analizë që mund të gjeni në faqet e bota.al dhe disa lajme të tjera, për shembull mbi Venezuelën, pse po ndodh, çfarë po ndodh në këtë vend, i cili është tani më i përfshirë nga një konflikt i hapur civil. Po, Taksirati taksës, koha.net. Koha.net, pra është pikërisht edhe ky le të themi shkrimi kryesor, por ndër tjera mund të lexoni lëkundje të forta në koalicionin e qeverisës. Gjithashtu në këtë faqe mund të lexoni ky është propozimi për pagat në të gjithë sektorët. Sefaj, ligji për pagat u bë pa transparencë, për dikë u tregua nën e për dikë njerëg. Gjithashtu kemi rëshitje dhe unë aksin rrugor Dragash Restelic dhe gjithashtu nesër në Kosovë do të mbaj mot i vranët, paktën këtë informon edhe koha.net, pra përsa i takon dhe ngjarjeve më të rëndësishme dhe kryesore që natyrisht kanë të bëjnë me Kosovën dhe jo vetëm. Ecim më tej. Do të shikojmë tani edhe disa nga titujt kryesor të mediave ndërkombëtare. CNN flet në titullin e vet kryesor se si Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë bërë një padi kriminale ndaj firmës Huawei, firmës kineze të telefonisë celulare dhe telekomunikacionit. Kjo firmë kineze pra është akuzuar për mashtrim, për spionazh dhe gjithashtu për vjedhje të sekreteve të biznesit, duke komplikuar potencialisht në këtë mënyrë negociatat që po bëhen për të mbaruar këtë luftën tregtare midis Shtetet Bashkuara dhe Kinës. Pra, lufta tregtare mund të zgjatet dhe komplikohet më tej edhe për shkak se firma Huawei tani është përfshirë në një skandal dhe me akuza konkrete kriminale nga ana e Shtetet Bashkuara
të Amerikës. Gjithashtu do të shikoni se ka analiza mbi sa ngjet në politikën e Britanisë së Madhe dhe politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me shkrime përkatësisht mbi Theresa May dhe Donald Trump. Shkojmë tek BBC e fundit për mediat që shikojmë tani online. Gjithashtu këtu pra kemi si titull kryesor akuzat që Shtetet Bashkuara të Amerikës bëjnë ndaj firmës teknologjike kineze. Gjithashtu do të shikojmë se Apple ka nxituar që të rregullojë, ka një bug, siç i quajnë ata, pra që mund të përgjohesh gjatë kohës që je duke përdorur FaceTime dhe Apple po ndërmerr masa për ta rregulluar këtë gabim. Mirë, këto dhe tjera mund t'i gjeni tek bbc.com sot në mëngjes. Këto ishin disa prej titujve kryesor të mediave online. Mirë, përpara se të shkëputemi kam përshtypjen që është ai momenti që ti ke dëshirë me ato videot apo do t'i lëm pak më vonë? Do t'i lëm për pak më vonë, po doja të tregoja këtë pamje tani në mëngjes të kryeqytetit tonë Tiranës. Me që po flisnim pak me Tanjën, le të themi për kohën e vrentur, ja se si është Tirana në këto momente, por që akoma jeni pa dal nga shtëpitë tuaja, si shikoni koha është e vrentur, qyteti po fillon të zgjohet dal nga dal, kështu që siç tha Tanja, mbase vërtet është mirë që të mbani një çadër me vete sepse vërtet erret po rëndojnë Tiranë dhe ndoshta shumë shpejt mund të bjerë dhe shi. Por gjithsesi, ky është le të themi urimi që vjen nga ne, faktë mirëmëngjes, ja u themi në këtë mënyrë. Dhe her pas here do të keni një dritare në emisionin ton për të parë dhe për të hedhur një vëzhgim mbi Tiranën pikërisht në këtë orë që ne jemi në transmetim të drejt për drejt. Shkëputemi për pak apo jo? Po, do të vim me disa video shumë interesante, të cilat kanë bën me ngjarje, disa pozitive, disa dramatike nga bota. Por natyrisht do të kemi edhe më të fundit edhe nga aktualiteti, sepse do të presim të lidhemi me gazetarin ton, me Mari Glenin, i cili do të japi informacion më të detajuar për se takon dhe situatës aktuale tani në këto momente, pikërisht në Fakultetin e Drejtësisë, ku ka patur edhe konflikte mbrëm, dhe do të informoni natyrisht në kohë reale të drejt për drejt, por shkëputemi dhe të tëra këto do të jenë në A2 në emisionin Dita Jonë. Jemi sërish së bashku në A2 në Dita Jonë, është momenti tani për të trajtuar pak edhe le të themi temat e aktualitetit dhe siç u tham dhe pak përpara se të shkëputeshim, do të flasim pikërisht për sa i takon dhe situatave le të themi paksa të forta që ka ndodhur dje në Fakultetin e Drejtësisë, pra përplasjet midis studentëve të cilët donin që të vazhdonin mësimin, me ata të tjerë që duan të bojkotojnë, natyrisht pati edhe një reagim edhe të le të themi të dekanit të fakultetit, i cili kërkoi pikërisht Ministrisë së Arsimit për të patur ndoshta edhe le të themi ambiente alternative, pra për studentët që duan të fillojnë dhe të vazhdojnë mësimin. Por le të ndjekim një kronikë e cila do të na fusi në këtë atmosferë dhe më pas do të lidhemi me Fakultetin e Drejtësisë ku kemi gazetarin ton Mari Glenin. Ndjekim kronikën. Tensionohet situata në Fakultetin e Drejtësisë. Thyrje xhama, shumë bie ndjenjash dhe përplasje fizike me studentëve. Kjo ka ndodhur mëngjesin e së hënës pasi studentët që kërkojnë rinisjen e mësimit tentuan të hapnin dyert e bllokuara nga të rinjtë ngujuar. Heqja e karrigeve nuk është lejuar nga protestuesit, gjë që ka sjell dhunë mes tyre. Erdhën për mësim, ato ushtruan dhunë ndaj nesh, me banka domethënë. Kush ishin ata? Brenda, ato që janë brenda. Tentuan që të ishin të barikadën me karrige? Tentuan, po nuk e arritëm dot. Ishin shumë të dhunshëm. Fjalori atyre janë shokët tuaj në fakt. Nuk i njoh. Jam goditur në kokë, në qaf, më kanë qerë. Cilët ishin? Shok kursi, më të rritur? A ishe më goditi, nuk e njëfja fare se kam parë në shkollë ndonjëherë. Studentët e ngujuar kanë kërkuar ndihmën e urgjencës për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore të një prej protestueseve, ndërsa shprehen të palëkundur në vendimin për moshapjen e dyerve të fakultetit deri në plotësimin e kërkesave. Në momentin që bllokimi vazhdon, padyshim që mësimi do të bllokohet sepse godina jonë është vetëm një. Në mungesë të reagimit nga Universiteti i Tiranës, dekani i Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha kërkon nga Ministria e Arsimit gjetjen e ambienteve të tjera për mësim. Përkohësisht, auditorët e drejtësisë do t'u lihen të ngujuarve. Rektori nuk na është përgjigjur, unë e marr dhe nuk kam komunikim me të. Unë vetë kam folur me Ministrin e Arsimit dhe sekretarin e përgjithshëm, po shikojmë mundësinë që ambiente të tjera të na vijnë në dispozicion me qëllim që të zhvillojmë programin mësimor. Ndryshe nga shkollat e tjera të larta,
Në Fakultetin e Drejtësisë vijon bojkoti, ndërsa ngujimi i studentëve ka bllokuar hyrjet në auditore dhe punën e sekretarive. Kjo pra ishte kronika e përgatitur nga kolegja jonë e A2CNN Ornella Joti. Ditën e djeshme, ne do të lidhemi tani live me Fakultetin e Drejtësisë, ku ndodhet kolegu ynë Marilien Mulla, i cili do të na japi më të fundit lidhur me sa është duke ndodhur me studentët. Mirëmëngjes Marilien. Blendi, mirëmëngjes. Pikërisht për të mësuar diçka më tepër rreth ambienteve të Fakultetit Juridikut të Tiranë, nëse ato do të lirohen për t'u lënë vendin protestuesve apo gjëna do të vazhdojë e tillë, ne kemi këtu pranë një prej studentëve, cilën jemi duke e pyetur në këto momente. Atëherë, përshëndetje. Çfarë është duke ndodhur ditën e sotme? Me çfarë pritshmërish keni? Do të zhvendoseni ju nga ky fakultet për t'u lënë vendin studentëve të cilët duan mësim? Nga ky fakultet nuk do të ketë zhvendosje. Protestuesit që janë aty brenda do vazhdojnë ngujimin, do vinë edhe të tjerë mbështetje një protestues të tjerë, dhe situata do vazhdojë normalitet siç kemi protestuar në ditët para të vazhdojmë edhe sot protestojmë. Me parafërsi, më thuaj një numër sa studenti jeni aty brenda dhe më thuaj 2-3 nga kërkesat kryesore që ju keni. Numër, nuk mund të them me parafërsi sepse gjatë gjithë kohës kemi hyrje dalje, kemi turnet, sepse ne jemi edhe turni natës, nuk mund të qëndrojmë edhe gjatë mëngjesit. Nuk mund të themi numër fiks, por jemi një numër i konsiderueshëm, domethënë studentësh që protestojnë dhe janë ngujuar. Ndërsa kërkesat kryesore, domethënë i kemi theksuar, është kërkesa primare, është rrëzimi i ligjit, arsimit lartë, dhe nuk kemi të bëjnë për t'ju drejtuar dekanit apo pedagogëve, por kjo kërkesë i drejtohet direkt ekzekutivit. Edhe këtu nuk kemi si përshkallëzim për të krijuar luftë me dekanin apo me pedagogët, por kemi, domethënë, thonjza, nëse mund ta quaj, luftë me ligjin e arsimit lartë që duhet shfuqizuar sipas nesh. Atëherë, dekani bashkë me rektorin Koni kanë zhvilluar disa takime të paraseshme këtu në këto ditë të fundit. Ju keni mundur që të flisni me rektorin Koni, qoftë në fakultetin tuaj, qoftë në rektorat, dhe çfarë përgjigjesh keni marrë nga ai? Ideja është se kemi folur këtu me rektorin dhe kemi takuar edhe në zyrë një grup studentësh nga ngujimi kanë takuar, edhe ka shprehur mbështetje absolute për protestën. Ideja është që ai duhet të shprehet haptazi mbështetje kësaj protestës dhe duhet dalë haptazi në kërkesën për shfuqizim ligji, siç kanë dalë 3 asamble deri tani. 3 asamble pedagogësh kanë dalë për rrëzim ligji. Faleminderit. Blendi, një pyetje nga studio? Po, do ati pyesja se si është fryma e këtyre studentëve që janë ngujuar atje, janë gjithë në unison apo ka debatet brendshme? Na tregojmë pak për shpirtin e tyre. Atëherë, cili është shpirti i protestës, i revoltës, formës që ju keni zgjedhur tashmë ngujimit? A jeni ju në unison me njëri tjetrin? A ka studentë të tjerë që ju kundërshtojnë? Normalisht që ka studentë të tjerë që kundërshtojnë, por duhet të them gjithë atyre studentëve që kundërshtojnë nuk duhet të bien prej lojrave politike. Përplasja mes studentëve, domethënë, shkon vetëm në favor të partive politike, nuk shkon në favor të kauzës studentëve. Nuk kemi këtu për parti, por jemi këtu si studentë. E kemi sqaruar edhe me studentët që dje ishin këtu, do vazhdojmë ta sqarojmë, sepse kjo kauzë është e drejtë na përket vetëm ne. Dhe një shtet për mendimin tim merr fund kur përplas studentët me njëri tjetrin. Ne jemi një. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë Blendi? Jo, Marilien, paka shumë kjo është situata. E kuptoj, por megjithatë, le të themi që bashkë me ato çka po ndodh me studentët, kemi të paralajmëruar edhe le të themi një ultimatum që dhe pedagogët i kanë vënë apo jo qeverisë. Për datën 1 shkurt. Për datën 1 shkurt. Nëse mund ta japësh një informacion të mëtejshëm çfarë pritet të ndodhë në fakt me këta pedagogë që duan të bashkohen dhe studentëve më pas. Atëherë pedagogët si në ditën e parë të protestës 6 dhjetorit, pra të themi një pjesë e pedagogëve, her pas here kanë lëshuar ultimatume të tilla ulona. Kjo nuk është hera e parë. Të presim një përgjigje zyrtare, të themi kështu, nga qeveria dhe nga Ministria e Arsimit, nga Ministria e re tashmë e sapo emëruar nga kryeministri Rama, ndërkohë që nga burime pranë pedagogëve, kryesisht të Fakultetit të Histori Filologjisë, cilët janë më të shumë në numër dhe kanë më tepër përfaqësues, ata janë shprehur pothuajse të gjithë që ky është afati i fundit dhe do të përshkallëzojnë grevën, revoltën, ngujimin e studentëve, pra ka mundësi që edhe ata të marrin pjesë bashkë me studentët në ta themi kështu në ngujim. Një tjetër zhvillim i ditës së sotme që pritet është me rëndësi për studentët, është edhe do të fillojë të qarkullojë një peticion tashmë për rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë. Ajo çfarë
është thënë me fjalë deri më tani, do të konkretizohet me letër. Studentët kanë përgatitur një peticion ku dohet një pyetje e thjeshtë, jeni pro apo kundër rrëzimit të ligjit të arsimit të lartë, dhe pritet të qarkullojë mëngjesin e sotëm në Fakultetin e Juridikut, ku dhe fati protestës tashmë pikërisht do të varë ditën e sotme, ku do të mësohet nëse këto karrike dhe tavolina, të cilat ne arrim që të shquajmë në pamje, do të zhvendosen këtu për t'ia lënë vendin auditorëve mësimin normal, apo kjo situatë do të vijojë. Ne dallojmë edhe tabelën kryesore, e cila lexon bojkot. Ndërkohë që nga ana tjetër, Aulona, doja të theksoja që tashmë hyrja, siç dallohet nga pamjet, është e pamundur nga dera kryesore. Të gjithë interesuarit i drejtoren asaj dritare që ne jemi duke parë tashmë në pamje për të hyrë në brëndësi të ajo përdoret. Ndërkohë, në katin e dytë, pikërisht në këtë vend ndodhet, në katin e dytë është e njëjta situatë, të njëjtat tavolina dhe shkallë ndajnë tashmë auditorin nga sallat e pedagogëve. Aty zhvillohet edhe tensioni që përmendet pak më parë, pasi studentët që duan mësim janë nga ana e zyrave të pedagogëve, ndërsa të ngujuarit janë nga ana tjetër. Aty është formuar dhe ndarja mes tyre. Në fakt, Mariglen, ndoshta për të marrë një informacion tjetër, pra pam që le të themi dekani i fakultetit kërkoi, le të themi kështu një ambiente alternative për studentët që duan të vazhdojnë mësimin. A është marrë ndonjë master tani nga Ministria e Arsimit, pra nëse studentët që duan të vazhdojnë mësimin duan, le të themi që sot të marrin leksione, ku do të shkojnë? Është dhënë ndonjë opsion i mundshëm, apo në ambientet gjithsesi të fakultetit atje do të vazhdojë ndoshta edhe përplasja? Deri më tani kjo dihet, Aulon, që dekani Artan Hoxha ka kërkuar ambiente të reja, tashmë vetë dekani dhe studentët janë në pritje të një përgjigje, ende nuk dihet gjë konkrete, ndërkohë nga ana tjetër, Aulona, për ta konkretizuar, pra ne arrim të shohim tashmë të gjithë fakultetin, nga mendimin e operatorit tonë, tashmë jemi duke parë një grup studentësh të cilët janë pro mësimit. Pra pothuajse njëjta gjendje vjon për ditë. Ata mblidhen grumbull 20-30 të rinj, gjitha në katrin e dytë të ajo pjesa ku unë u shpjegova pak më parë dhe insistojnë që të zhvillojnë mësim. Pra për të dhënë përgjigje dhe pyetjes suaj, dhe këta studentë tashmë janë duke pritur një përgjigje nga administrata e fakultetit. Pra, po e kuptojmë, kështu që me sa duket do të. Ne duhet mendosh edhe që u bën rreth 2 muaj, tani më që ata kanë filluar që në fillim dhjetorit, po del janari dhe po hyn shkurti dhe ata ende që atëherë mësimi është ndërprer. Mirë, Mariglen, e vërtet falenderojmë ty dhe operatorin për natyrisht për informacione dhe për detajet që na dhatë dhe vizualisht për të kuptuar më mirë se si është situata aty në fakultet. Natyrisht, nëse do të ketë zhvillime mes studentëve, midis atyre që bojkotojnë dhe atyre që duan të vazhdojnë mësimin, në momentin që ne jemi në transmetim deri rreth orës 8:45, jemi pritur që të ndërhysh dhe të na informosh gjithashtu. Faleminderit Mariglen dhe punë të mbarë. Shumë mirë, ja ku e morëm vesh për edhe më të fundit me zhvillimet e studentëve dhe të protestat atje. Ne do të lidhemi tani me redaksinë e lajmeve të A2CNN për të marrë të përditësuara edhe më të fundit. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes për herë të dytë. Mirëmëngjes edhe. Në fakt nuk ja bëm pyetje në Erionit, siç ti e ke bërë zakonisht për çdo ditë. Dhe jam e sigurt që edhe Erioni mezi po priste në fakt. Kjo do të ndroj pak temën, megjithatë kjo është gjë e mirë. Atëherë na thuaj, janë për masat fizike që përcaktojnë bukurinë, dhe s'po e përcaktoj femrore apo maskullore në përgjithësi. Shikon, ne meshkujt ndoshta jemi të privilegjuar për faktit se kostumi mbulon edhe defektet që kemi. Por nga ana tjetër me femrat që duan të stolisen, automatikisht besoj ndërhym pak. Po, po ka dhe nga ata zotëri që thonë, po ç'de defekte, ky kostum mbulon perfeksion. Megjithatë, Erion, më lër të të bëj një kompliment, ti nuk ke nevojë sepse je me të vërtetë në formë shumë të mirë fizike. Përpiqemi. Mirë. Mirë, megjithatë e mbyllim me kaq, që bëhemi serioze si për herë. Vazhdo të mbash atë kostumin e lajmeve. Serioz si për herë është fjalë e madhe. Si Erioni në fakt. Kalojmë linjën tek ty dhe na informo. Faleminderit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur turin e takimeve me qytetarë për të dëgjuar prej tyre shqetësimet që do të përcillen në protestën e 16 shkurtit dhe në platformën e qeverisjes së demokratëve. Përballë të rinjve demokrat, Basha kundërshtoi edhe një herë ligjin për arsimin e lartë, duke paralajmëruar anullim me ardhjën në pushtet të Partisë Demokratike, teksa shqiptarët presin që në qershor të hapet negociatat me Bashkimin Evropian. Basha renditi 4 hapat që demokratët do ndërmarrin për antarësimin e vendit në BE. Ndarjen e politikës nga krimi, barazi në garën me administratën publike, dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe anullim të kontratave të partneritetit publik-privat.
Prokuroria e përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit. Vet antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë cilëson Sajesa akuzat e demokratëve për të qenë ish pjesëtar i sigurimit të shtetit dhe shtoi se ky është një sulm ndaj reformës në drejtësi. Unë nuk kam qenë asnjëherë bashkëpunëtor i fshehtë i sigurimit të shtetit shqiptar, përfundoi ai. Ndërkohë ish kreu i shërbimit informativ Fatos Klosi e quan të parësyeshme që një person të ndalohet të bëjë një detyrë vetëm se ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sipas Klosit, kjo mënyrë e Partisë Demokratike në të zgjedhurit për të bërë opozitë është e gabuar. Komisioni i Ekonomisë diskutoi dje një projekt ligj të propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim për dyfishimin e buxhetit për arsimin e lartë. Deputetët e mazhorancës vendosën që të kërkojnë një qendrim nga qeveria se ku mund të gjenden këto fonde. Megjithatë, sipas tyre, kërkesat për uljen e tarifave dhe investimet në kushte janë plotësuar me paktin për universitetin. Shqipëria duhet të marrë ftesë të qartë nga Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit. Ky qendrim vjen nga Rumania, vendi i cili mban edhe presidencën e radhës së BE-s. Ministri i jashtëm i saj Teodor Meleskanu, duke folur për Deutsche Welle, njoftoi se Ballkani Perëndimor do të jetë në agjendën e takimit të ministrave të jashtëm të BE-s më 31 janar në Bukuresht. Meleskanu foli më tej edhe për Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën dhe tha se janë në një fazë fillestare sa i përket integrimit në Bashkimin Evropian. Marrëveshja e pajtimit mes Kosovës dhe Serbisë është e mundur brenda këtij viti. Kështu shpreh kryeministri Ramush Haradinaj për Agjencinë Franceze të Lajmeve AFP, duke ripërsëritur edhe një herë se ujdia nuk duhet të përfshijë ndryshim kufish. Sipas tij, përfshirja e një çështjeje të tillë në marrëveshje nuk sjell zgjidhje dhe është e rrezikshme. Haradinaj nënvizoi se është i gatshëm të revokojë tarifën kundër Serbisë vetëm nëse bisedimet bëhen serioze. Ishte gjithçka dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Linja sërish për ju në studio. Të shpejtë, të saktë dhe të paanshëm, shumë faleminderit redaksia. Ne do të shohim tani se çfarë ndodh me motin në kontinentin evropian për të na ndihmuar me këtë, pra edhe rajonin ton sigurisht, për të na ndihmuar me këtë si çdo mëngjes kemi sërish të me ne edhe meteorologën ton Tanja Porja. Tanja, mirëmëngjes dhe një herë tjetër, pra le të shkojmë dhe të hedhim një sy mbi rajon. Nuk është se ka situatë shumë pozitive dhe për kontinentin në përgjithësi, për ditën e sotme dhe për nesër, megjithatë më konkretisht për rajonin e Ballkanit, pra këto vranësirat e dëndura dhe shihat në zonat bregdetare, por dëbor në zonat malore, ka Ballkani jugor, konkretisht është pellgu i Egjeut, i cili do të vijojë të jetë më problematik. Në fakt, gjithë muajit janar, Greqia, pellgu i Egjeut dhe Turqia ka qenë problematike me kushtet e motit gjithë muajit janar. Shumë më pak ka në zonat perëndimore, përfshirë territori shqiptar. Ritheksojmë që sot jugu, kryesisht juglindja, por më pak i jugu dhe zona qendrore të Shqipërisë do të kenë rreshje të pakta shiu. Ndërkohë, për sa i përket kontinentit evropian, është shumë i qartë dhe në imazhet në hartat sinoptike që ne ndërtojmë këtu në A2 CNN, ku kemi një hyrje të një fronti, të një masë ajrore e cila sjell vranësira dhe rreshje në pjesën më të madhe të veri perëndimit të Europës, konkretisht më problematike situata e paraqitet në Francë, ku do të ketë edhe rreshje dëbore dhe shira me intensitet të lartë dhe dëbor të dëndur, do të ketë edhe një fuqizim të erës në jug të Francës, ndërkohë shumë pak ka pellgu i mesdheu dhe kryesisht domethënë mesdheu qendror dhe lindor. Europa qendrore, veriu, po edhe pjesa më e madhe e lindjes së kontinentit, theksoj janë me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, me rreshje vetëm në zonat titulore, por me temperatura shumë të ulta. Do të theksoj që temperaturat në zonat qendrore, në veri dhe në verilinje të kontinentit, qendrore negative dhe në orët e mesditës, pra janë duke shënuar gjatë orëve të mëngjesit nga -16, -17 në orët e mëngjesit deri në -4 apo 0 gradë në orët e mesditës. Pra këto janë vlerat termike të temperaturave në qendër veri, por edhe në verilindje. Ne kemi thënë që nga mesi i javës tjetër që ka një hyrje të ajrit arktik sërish, por kryesisht në pjesën deri në qendër dhe jo më poshtë, pra shumë pak ka prekur Alpet e Europës. Ndërkohë pjesa tjetër e kontinentit ka temperatura shumë komode. Kemi maksimume sot presim në Portugali, por edhe në juglindjet e Europës, diku ki 16-17 gradë Celsius. Mëngjeset janë të këndshme pra për gjithë pjesën e jugore të Europës, ku edhe në territorin shqiptar, thamë që në zonat bregdetare kemi temperatura nga 5 deri në 10 apo 11 gradë Celsius. Kjo është e gjithë tabloja për rajonin e Ballkanit, por edhe për kontinentin evropian përgjithsisht. Për sot edhe për nesër pak a shumë janë të njëjtat kushte, të njëjtat zona mbeten problematike. Shumë faleminderit Tanja, ja ku e morëm vesh edhe më të fundit pra zonja Zotrin për sa i përket
temperaturave, rreshjeve e lëvizjeve të ajrit në kontinentin Le të evropian. kujtojmë pak Blendi që më pas do të kemi edhe analistën Julian Zyla për të folur pikërisht për sa takon pak edhe politikës, do të qëndrojmë edhe pak aty për bërë një analizë të shkurtër, ajsa mund të lejohet në hapësirën tonë pra për sa i takon edhe le të themi politikës që ose opozitës që do të bëjë pikërisht Partia Demokratike. Komunikimit të tyre, po. Janë paralajmëruar mjaft protesta, sidomos në 16 shkurt, pra të shikojmë se si do të jetë kjo situatë dhe ne do të përpiqemi që ndoshta le të themi nëpërmjet këndvështrimit do të japi edhe Juliani të kuptojmë diçka më mirë. Por le të kalojmë sërish tek studio e lajmeve, kemi atje Kristin i cili do të japi të tjera informacione për sa i takon le të themi më të fundit që vjen nga fusha e sportit. Kristin, ja për ty. Atëherë ritakohemi sërish në këtë hapësirë sportive, do të shohim lajme të cilat nuk janë drejt për drejt me fushën e Blert, por që kanë të bëjnë me futbollin. Nuk është vetëm familja e të ndirit Emiliano Sala ajo që kërkon vijimin e kërkimit për gjetjen e trupit të tij dhe të pilotit të avionit të zhdukur mbrëmjen e 21 janarit. Rreth gjysmë milioni dollar janë mbledhur nga yjet e futbollit në mënyrë që të rifillojnë kërkimet e mbyllura nga autoritetet lokale. Lionel Messi, Kylian Mbappé, Adrien Rabiot, Dimitri Payet e shumë futbollistë të tjerë kanë dhëruar shuma të konsiderueshme dhe mbajnë gjallë shpresat dhe solidarizohen me dhimbjen e familjarëve. Skuadra spanjolle e Espanyol ka firmosur me sulmuesin rekordmen Maradona. Gjithsesi nuk bëhet fjalë për legjendën argentinase, por për futbollistin kinez të Shangajit Ulej, i cili konsiderohet nga mediat vendase si Maradona i Kinës pasi është gola shënuesi më i mirë i kampionatit me 27 gola. Ulej do të kërkojë të bëjë të njëjtën gjë edhe në kampionatin spanjoll për të ndihmuar Espanyol të qëndrojë mes më të mirave në elitë. Këto ishin gjithçka edhe për këtë hapësirë sportive, ndërkohë që ne do të rikthehemi vetëm pas pak në hapësirën tjetër me disa surpriza. Tepër interesante. Shumë faleminderit Kristi për gjitha këto. Ulej, quaja, ishte Maradona i ri, pra që do të vi nga Kina në Spanjë. Shumë mirë. Atëherë, mbas pak këtu në A2 CNN, në programin Dita Jonë, ne do të shfaqim disa prej videove, këto kanë qarkulluar në rrjetet sociale. Ato me virale apo siç thuhet. Janë virale, po janë edhe gjithashtu të lidhura ngushtësisht me lajmet, dhe janë të reja, kështu që mos ju humbisni, janë tepër interesante vetëm në 2 minuta. Që kishim paralajmëruar, ne kemi në studio zotin Julian Zyla tani për të folur pak mbi spuntën që morëm nga një artikull i tij, quhet PD-re urime Rama. Flasim me Julin mbi mënyrat se si politika shqiptare e përdor komunikimin publik, ai është një ekspert i komunikimit publik, sidomos për sa i përket pjesës politike të saj. Julin, mirëmëngjes. Shumë kënaqësi. Ishte skeptik në artikullin tënd mbi PD-re dhe pastaj uroje zotin kryeminist për të. Pse? Sepse unë mendoj që zoti kryeministër edhe nëse do ta kishte kërkuar nga opozita, besoj nuk do kishte arritur kaq shumë prej tyre. Në çfarë kuptimi që të ndërohet pothuajse e gjithë skuadra drejtuese e Partisë Demokratike, pra e partisë më të madhe opozitare, duke nisur që nga Këshilli Kombëtar dhe pas kryesia, dhe pas këtij ndryshimi të madh, le të themi, vjen njoftimi që ne do vazhdojmë bëjmë njëta gjëra që kemi bërë deri tani. Pra, mendoj që ishte një mundësi e humbur për Partinë Demokratike për të treguar që ne nuk kemi një parti që thjesht ndëruam korin, por jemi një parti që do ndrojmë ndoshta edhe programin muzikor. Dhe këtë mundësi Partia Demokratike e humbi, duke mos shfrytzuar rastin për të sjell dhe risi bashkë me ndryshimet në përbërje, duke më konkretisht ardhur ose duke u rikthyer sërish fuqishëm sipas tyre në skenën politike me një mesazh kryesor të përdorur më herët prej tyre, që është do të rrëzojmë qeverinë Rama, dhe në rastin më të suksesshëm prej tyre, ata kanë bërë një marrëveshje me qeverinë Rama. Pra, vazhdojnë të vënë para publikut në diskutim, kjo në favor të shumicës, besueshmërinë e tyre. Sepse unë nuk e di nëse sipas studimeve të tyre të opinionit publik u rezulton se këtë herë njerëzit do t'i ndjekin më tepër se sa ndodhi herën e fundit në Çadër. Dhe nëse Partia Demokratike mendon, nëse atyre u rezulton që këtë herë suksesi do shkojë edhe përtej suksesit të Çadrës, atëherë jam unë që jam gabim dhe ata bëjnë mirë që vazhdojnë me të njëjtat metoda.
Kishe më tepër pritshmëri nga të zgjedhurit e rinj në Këshillin Kombëtar të PD-s? Prisjet një tjetër, le të themi, filozofi të bërit opozit me sa po shoh. Patjetër, madje dua të saksoj që pritshmëria nuk është as e madhe. Pra thjesht po flasim prisja një gjë ndryshe, pra një metodë ndryshe nga një skuadër krejt ndryshe. Dhe shiko, përveç mesazheve që politikanët japin në komunikim politik, një nga shprehjet më të famshme në komunikim është mediumi është mesazhi, dhe këtë ne mund ta çojmë përveç se mediumi si thua mediatik ku jepet mesazhi politik, edhe mënyra se si ti jep mesazhin është mesazh në vetvete. Pra, kur ti ndryshon skuadrën, kur ndryshon përbërjen e skuadrës tënde, ky është një mesazh politik. Atëherë një mesazh tjetër politik do ishte mënyra se si ti bën opozit, që mund të ishte një diçka tjetër, mund të ishte çfarë do, dhe kjo nuk është ndonjë pritshmëri e madhe nga një skuadër e re, por një skuadër që ndryshon tërësisht në përbërje, vazhdon me të njëjtat metoda që janë bërë para se këta antar të ri të korit apo të skuadrës vinë, i bie që partia është ende e kryetarit, i bie që është një vazhdimsi dhe jo një ndryshim, i bie që si shkon shpreha e famshme, gjithçka ka ndryshuar, por asgjë nuk ka ndryshuar, dhe është thjesht një mundësi e humbur e Partisë Demokratike, madje nuk kemi të bëjmë pra me ishte një pritshmëri lehtësisht e mbushur për tyre, nuk e di pse nuk e shfrytzuan. Ti duke folur nga pozitat e dikujt i cili e studion dhe e praktikon në mënyrë profesionale komunikimin politik. Çfarë do duhej që të kishte bërë Partia Demokratike në po themi një skenar më pozitiv, një skenar më ndryshe. Ajo çfarë cilës ti druhesh, unë e kuptoj, është fakti që çadra ka ndodhur një herë, suksesi i saj është i diskutueshëm, dhe tani duhet të vinin me diçka krejt re. Po pyetja është me çfarë? Për shembull, mesazhi do të rrëzojmë qeverinë Rama. Unë mendoj se në një skenar më të mirë do mund të shihej si një rezultat dhe jo si një objektiv. Sepse po ta mendojmë një objektiv që përdoret pasaj dhe si mënyrë për të arritur vetveten, është absurd. Pra, si mund të pres Partia Demokratike që të arrijë një rezultat duke bërë vetë rezultatin metodën se si arrihet kjo objektiv. Unë mendoj që një nga gjërat më të mira që Partia Demokratike mund të bënte do ishte të fitonte besueshmërinë e njerëzve, dhe kjo bëhet pra së pari duke lënë më njang të mesazhin do të rrëzojmë qeverinë, sepse krijon edhe pritshmëri dhe njerëzit thonë, "Ok, po do ta rrëzosh ose se kryesor me cilin do hyjnë edhe në protestë në datën 16. Pikërisht, pra dhe aspekti tjetër i këtij mesazhi, pra problemi tjetër është që në fushata politike, gjëja e parë që bëhet janë të famshmet sondazhe, matja e pulsit të opinionit publik, dhe unë druaj që shqiptarët kanë si gjën kryesore kush është kryeministri i vendit. Dhe Partia Demokratike me këtë tregon që ne problemet kryesore nuk kemi problemet tuaja, kemi problemet tona. Problemi kryesor i ynë është edhe pse antarët e Partisë Demokratike thonë, "Jo, po kjo është mënyra se si zgjidhen problemet e njerëzve." Por edhe në çdo vend kjo është mënyra se si zgjidhen problemet e njerëzve. Në çdo vend opozita kërkon të vinë në pushtet, por debati politik ndodh mbi çështje. Pra, do të flasim mbi çështje konkrete, pra, ndoshta mbi taksat, ndoshta mbi po themi arsimin e lartë, ndoshta mbi vetëm mbi çështjet. Dhe vetëm Partia Demokratike për të bërë pak opozitën prezencën e saj këtu të paktën mund të thonë që okay, ne jemi duke marrë me çështje, po flasim për çështjet e infrastrukturës, po flasim për çështjen e arsimit të lartë, për ligjin e arsimit të lartë, edhe pse ata mund ta kishin çuar në gjykatë kushtetuese, por nuk e bën këtë gjë kur e kishin në dorë, thonë këto janë çështjet. Dhe ne po vijemi. Por mundësia e humbur që unë po them është që cila është çështja kryesore e protestës. Besoj edhe kolegja Vlona mund ta ndihmoj. Është të rrëzojmë qeverinë Rama. Pra, ata flasin për gjitha këto çështje, po këto nuk janë kaq të rëndësishme. Po thotë që nuk do të ishte kaq çështja kryesore. Si mund të jetë çështja kryesore e një partie interesi vetë partisë? Që të vinë në pushtet. E kuptoj atë. Çështja kryesore duhet të ishte një aspekt tjetër që i përket njerëzve, jo që i përket politikës. Ikën Rama, po ri Rama, po vjen tjetri, apo ikën tjetri, njerëzve nuk u ndryshon asnjë gjë në portofol. Nëse ti më thua mua si do më ndryshojnë mua gjërat në portofol, jam unë ai që vendos pastaj di çfarë, hajde ti këtu dhe bëj këtë gjë. E kuptoj. Megjithatë dje në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ata dolën me, le të themi, në përfundim që do të merrnin pjesë në komisionin, qoftë edhe në parlament, vetëm për kauza dhe për çështje të cilat prekin interesin e qytetarit. Ti si e shikon këtë arsyetim, këtë mënyrë? Unë jam shumë i lumtur. Do jemi apo nuk do jemi? Nëse kthesa të tilla në komunikim ndodhin,
jam shumë i lumtur sepse një nga gjërat që i duhet Shqipërisë për të dalë nga vorbulla e sistemit hibrid, pra e demokracisë imperfekte, është përfshirja e publikut më gjerësisht në debatet, pra në çështjet konkrete, në debatin politik, në debatin publik. Dhe kjo bëhet vetëm nëse palët fillojnë të diskutojnë mbi çështjen. Unë do doja të shikoja një debat të zjarrt mbi nivelin e taksave, do doja të shikoja një debat të zjarrt mbi mënyrën se si mund të rregullohet arsimi etj. Me radhë. Por këto janë të gjitha çështje besoj më urgjente se sa çështjet politike. Më urgjente se sa kush është ulur në atë karike. Dhe nëse unë kam rastisur përballë eksponentëve të opozitës se është rastësi që shembulli vjen prej tyre, por mund të kishte qenë një maxhorancë që bën të njëjtin gabim, që nuk do bëjmë ne tani këshilltarët e Partisë Socialiste të themi si të rregullojnë gjërat. Ashtu? Pse nuk është kjo detyra e opozitës? Ti t'ia bëj alternativa patjetër. Po, cila është detyra e opozitës? Si bie opozita të flërgjum 4 vjet pastaj ose nga fillimi në fund të tentojë të vinë në pushtet, që nuk ka asnjë gjë të keqe. Por ajo që do ta ndihmonte shumë Shqipërinë, që është një nga elementet që dihet që ndryshojnë dhe shkundin sistemet hibride, është debati mbi çështjet. Pra, nëse Partia Demokratike e bën këtë, atëherë do detyroj Partinë Socialiste të reagojë po mbi tema konkrete dhe mbi çështje, dhe ne mund të shikojmë një ndryshim të vërtet të mënyrës se si bëhen politikat, dhe do jemi më tepër në dieni se çfarë po ndodh me gjërat tona. Ashtu siç jemi në dieni me akuzat e ndërsjellta personale. Patjetër. Juli, në drejt fundit, po më ndihmo pak me këtë. Zgjedhjet vendore janë duke ardhur. Nëse ti do të kishe gjërat në dorë, në Partinë Demokratike, si do i qansesh ti në këto muaj drejt zgjedhjeve, çfarë do ishte diçka që do bëj me do e mos, ndoshta edhe si një këshill për opozicion. Falas, natyrisht. Po, patjetër, me shumë kënaqësi do jepja diçka më konkrete, dhe unë vazhdimisht në artikujt e mi flas për gjëra konkrete se si politika shqiptare mund të përmirësoj komunikimin e saj, dhe kjo sepse unë besoj që nëse politika përmirëson komunikimin, pra rrit cilësinë e komunikimit, jo si të gënjejmë më mirë njerëzit, po të rrit cilësinë e debatit, kjo është në të mirë dhe të interesit publik. Unë mendoj që Partia Demokratike duhet realisht të kuptojë se çfarë mendojnë njerëzit. Dhe që aty pasaj niset çdo strategji politike, çdo fushat, në momentin që ti ke informacione të sakta, çfarë mendojnë njerëzit për ty. Pra, a të pëlqejnë? Nëse po, vazhdo trego ato gjëra që njerëzit pëlqejnë. Nëse nuk të pëlqejnë, komuniko me sa gabimet e tyre, pse nuk të pëlqejnë. Ose kam dëgjuar nga, po themi, mbështetës të zjarrt të Partisë Demokratike që thonë që gjithçka që thuhet është pre e propagandës, është propaganda e qeverisë që i thot edhe këto, që po themi ne tani. Pra kritikat mbi opozitën janë pra pjesë edhe nëse këta mbështetës të opozitës do ishin shumica, atëre që të qenit në e opozitës është mëkat. Nëse këta që ti po thua janë shumica e shqiptarëve. Por nëse ata janë pakica, duhet të bëjnë llogaritë me realitetin dhe duhet të kuptojnë pse janë pakica. Mirë, tani po e kuptoj përse Juli në shkrimin e tij thot urime Rama, nëse bën këtë arsye ti. Eksaktësisht. Le të për gjithçka që ndodh në le të themi me opozitën sot, por që gjithsesi ky është kundërshtrimi i Julit, ne kishim dëshirë ta ndalim natyrisht me ju. Dhe vërtet falenderojmë që ishte me ne sot në studio. Shumë kënaqësi, faleminderit juve. Julian Zyla Zotri, një ekspert i komunikimit politik sot me ne këtu në studio. Do të kthehemi mbas pak në Dita Jonë për të folur për të tjera tema, njëra cilën ne kemi përmendur qysh në fillim të emisionit, merr spunton nga pikërisht ajo që është edhe debati që Beberexha hapi me ose me akuzat që bëri ndaj stilistëve që nuk duan ta veshin, pra janë për masat ato që përcaktojnë bukurinë e një gruaje. Është pyetja për gjithë ju, mund të vini në rrjetet sociale siç është Facebook, në Twitter apo në Instagram për të dhënë mendimin tuaj. Zonja Lala Përnaska do të na bashkohet mbas pak për ta biseduar këtë më gjerësisht, ndërkohë që tani do të lidhemi edhe një herë me redaksinë e lajmeve të A2CNN për të marrë më të fundit të përditësuara nga Erion Dushi. Natyrisht do të kemi Erionin, më pas do të kemi edhe Tanjën, do të marrim edhe të tjera informacione për sa takon le të themi sportit, por ndërkohë Erionin e kemi gati, le ta kalojmë linjën atij. Erion. Erion. Faleminderit.
Prokuroria e përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit, vetë antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, si cilëson Sajesa akuzat e demokratëve për ish pjesëtar të sigurimit të shtetit dhe shtoi se ky është një sulm ndaj reformës në drejtësi. Unë nuk kam qenë asnjëherë bashkëpunëtor i fshehtë i sigurimit të shtetit shqiptar, përfundon ai. Ndërkohë, ish kreu i shërbimit informativ Fatos Klosi e quan të parësyeshme që një person të ndalohet të bëjë detyrën vetëm sepse ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sipas Klosit, kjo mënyrë e Partisë Demokratike në të zgjedhurit për të bërë opozitë është e gabuar. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur turin e takimeve me qytetarë për të dëgjuar prej tyre shqetësimet që do të përcillen në protestën e 16 shkurtit dhe në platformën qeverisëse të demokratëve. Përballë të rinjve demokrat, Basha kundërshtoi edhe një herë ligjin për arsimin e lartë, duke paralajmëruar anullim me ardhin në pushtet të Partisë Demokratike. Teksa Shqipëria pret në qershor një vendim për hapjen ose jo të negociatave, Basha renditi 4 hapat që demokratët do të ndërmarrin për antarësimin e vendit në BE. Ndarjen e politikës nga krimi, barazi në garën e administratën publike, dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe anullim të kontratave PPP. Dalemi në ekonomi, qeveria ka korrigjuar sërish buxhetin e vitit 2018 me akt normativ, një ndërhyrje që tregon se nuk janë arritur të realizojnë objektivat e parashikuara që në fillim të vitit. Për Ministrinë e Financave, kjo ka ndodhur nga zhvlerësimi i euros dhe krijimi i detyrimeve të prapambetura, ndërsa për opozitën është dështimi i qartë në menaxhimin e financave publike. Autoriteti i konkurencës ka hapur hetimin paraprak në tregun e shërbimeve stomatologjike. Në mbledhjen e fundit, autoriteti vendosi gjithashtu të pezullojë zbatimin e listës së çmimeve dysheme për shërbime dentare të miratuar nga urdhri i stomatologut pak ditë më parë. Vendosja e çmimeve dysheme mund të pengojë konkurrencën dhe rris çmime të dëm të konsumatorëve, thuhet aty. Autoriteti do të monitorojë këtë treg për rreth 3 muaj e më pas pritet të nxjerrë një raport mbi të cilin do të merret një vendim përfundimtar. Shqipëria duhet të marrë ftesë të qartë nga Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit. Ky qendrim vjen nga Rumania, vendi i cili mban presidencën e Radhës të BE-s. Ministri i jashtëm i saj Teodor Meleskano ka folur për Deutsche Welle dhe njoftoi se Ballkani Perëndimor do të jetë në agjendën e takimit të ministrave të jashtëm të BE-s më 31 janar në Bukuresht. Meleskano foli më tej edhe për Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinë dhe tha se janë në një fazë fillestare sa i përket integrimit në BE. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan Venezuelën se çdo kërcënim kundër diplomatëve amerikanë apo liderit të opozitës do të përballej me kundërpërgjigje të rëndësishme. Paralajmërimi vjen disa ditë pasi Washingtoni dhe mbi 20 vende të tjera e njohën opozitarin Guaidó si president të përkohshëm, por Maduro e refuzoi kërkesën dhe kërkoi tërheqjen e ultimatumit dhe shtoi gjithashtu se ishte i gatshëm për çdo lloj dialogu. Ishte gjithçka mbi informacionin nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Faleminderit Erion, ja pra ishin edhe më të fundit të përditësuara nga redaksia e lajmeve të A2CNN për të bërë atë rubrikë cilën e quajmë Moti Ekstra, edhe është diçka interesante dhe kurioze për sa i përket fenomeneve sinoptike. Ne kemi këtu edhe një herë Tanja Porja. Tanja, çfarë do ta sjellësh të veçantë? Në fakt, duke qenë se është mbyllur analiza e vitit 2018 dhe jemi në fillim të 2019-s, do thosha që 2018 renditet i katërti vit më i nxehtë në historinë e matjeve globale. Po ashtu tre më të nxehtë se sa 2018 janë të së njëjtës dekadë në cilën ndodhemi, janë 2015, 2016 dhe 2017. Parashikohet po ashtu që edhe viti 2019 jetë një vit i nxehtë. Me gjithë temperaturat e ulta gjatë pjesës së parë të janarit, do të 2019 parashikoj që të jetë një vit i nxehtë. Sigurisht që nuk do të jetë më i nxehtë se sa 15, 16, 17 dhe nuk është se kemi një rezultat, konkluzion që në fillim të tij që do të jetë si 2018, po të paktën deri në këtë momente ka shumë ngjashmëri me vitin 2018 edhe ky vit që sapo kemi nisur. Pasi parashikoj që muaji i shkurt të jetë 1.5 deri në 2.2 gradë Celsius, temperatura mesatare e shkurtit të jetë më e lartë se sa vlera mesatare shumëvjeçare e muajit të shkurt. Po ashtu parashikoj që marsi dhe prilli të jenë shumë pranë vlerave tipike dhe ndërkohë maji, qershori dhe në vim, pra maji dhe qershori do të jenë më të ngrohtë se sa vlerat e tyre normale, të një klime normale në territorin shqiptar. Ndërsa pjesën e dytë e kemi lënë ende, pra po punojmë për pjesën e dytë të muajit të vitit 2019. Për sa i përket tablos së rreshve, këtu ka tregohet më shumë, domethënë ajo theksohet ngjashmëria e këtij viti me vitin që sapo lan, pasi parashikohet që pra, janari ka qenë i pasur me rreshje, kemi patur prezencë të shpeshtë edhe shkurti po ashtu, diçka më pak marsi dhe prilli, sërish maji kemi prezencë të rreshjeve, duke ta ulëra si një përsëritje e vitit të vjetshëm ku rreshjet
ishin në janar dhe në shkull, por pasaj në mars, prill, maj dhe në qershor, pati prezencë shumë të shpeshtë të rreshjeve dhe kryesisht në zonat bregdetare dhe këtë vit, zona që duket më problematike është veri perëndimi, pra Bregdeti i Velipojës dhe deri poshtë në Shëngjin, si edhe e gjithë vija bregdetare duke përfshirë dhe ju perëndimin, pra pikërisht zonat bregdetare, duket sikur është një plan djallëzor për të gjithë ato hoteleri turizmin, se edhe vjet ndodhi e njëjta e gjë në fiks domethënë ato periudhën e fillimit të sezonit. Në fakt, kjo ishte përgatitur për sot, domethënë 2019 do të jetë më i nxehtë se sa një vit normal. Jo më i nxehtë, nuk e dim se si do të jetë në raport me 2018, pra 2019. Po do të jetë i nxehtë gjithsesi. Po, edhe kemi një përsëritje, pra një pranverë, presim një pranverë që do të kemi rreshje do të jenë shumë prezente. Kjo ishte diçka për motin ekstra. Nuk është se na dhe ndonjë lajm shumë të mirë, duke qenë se do të kemi rreshje në pranverë. Po, si kemi në dorë. Parashikojmë motin. Megjithatë, Tanja, po nuk e modifikojmë dot. Jo, nuk e kemi në dorë. Modifikohet gjykumi, por ne nuk e modifikojmë. Mund të tentojmë në të ardhmen. Absolutisht. Po shkoja pak për Kinën, e cila e bën këtë punë me modifikimin e motit dhe krimin e reve kur u duan. Jemi sërish së bashku tani në këtë pjesë të fundit të emisionit tonë, siç e anoncuam pak më parë, do të jemi bashkë me Laila Përnaskën. Nuk vjen si politikane, edhe pse e di që gjithsesi kur ne diskutojmë zë mos unë në studio duke na pritur, ndërkohë po thoshte me drejtë që do doja të kisha qenë atje për të folur. Të shpërtheje. Por gjithsesi, zonjë Laila, sot e kemi, le të themi kështu për të folur paksa për atë që ne quajmë bukuri femërore dhe jo më kot e bën të, sepse ajo tani më është brand ambassador e ateljes Onus, është një atelje e cili na trashëgon nga gjyshi i saj, e krijuar që në vitin 1927, mos gaboj apo jo Laila. Kështu që është një trashëgimi dhe le të themi që në familjen e saj është folur dhe vazhdon të flitet shumë për të bukurën, duke qenë se bashkëpunon dhe me të birin tani më. Laila, na troqi vëmendje në fakt pikërisht ne ndam edhe pak kur komunikuam së bashku. Na bëri përshtypje ajo çka i ka ndodhur në këtë rast Bebe Rexhës, një artiste që e duan të gjithë, por që mund të ndodhi një vajzë, çdo vajzë të zakonshme apo jo. Kur arrin dhe refuzojnë Bebe Rexhën stilistët dhe i thonë ne nuk të veshim sepse nuk je në format ideale, atëherë si do ta komentojmë gjithë këtë? Është një absurd shumë i madh në fakt që nuk besoj se ka ndodhur aq më tepër me llojin e personazheve të nivelit të Bebe Rexhës që është sot një popstar. Po. Ndërkombëtar, po unë do në kapja një aspekt që besoj se ka interes edhe për publikun, për ndjekësit e emisionit tuaj, që jam e sigurt që janë të shumët. Vet evolimi i brendeve dhe i modës ka 4 valë kryesore. Do të thënë fillon që nga viti 1850 deri në 1950-ën, ka një shekull, pra që ishte i orientuar modeli biznesit drejt produktit, pra ishte produkti në qendër të prodhimit, të çdo lloj, domethënë koleksioni, veshjesh, dhe gjitha brendet kishin këtë lloj modeli. Nga 1950 deri në vitet 80, 1980 erdhi një model më i ri, më i evoluar, ku filluan mega brandet, ku filluan mega marketinget dhe pati një orientim çik më ndryshëm, nuk ishte shumë e fortë, domethënë akoma fuqia e produktit dhe e prodhuesit, sepse ti prodhoje çfarë të doje, we will do it, they will come. Ne prodhojmë, ato do vinë. Domethënë dhe blersi pastaj ishte ndërgjegjjen e vet për ta arritur këtë produkti. Ndërkohë që vitet 80-2000 është një tjetër realitet, sepse u fut interneti, u fut komunikimi online dhe filloi të rritet fuqia e konsumatorit, roli i klientit, roli i individit. Dhe jemi në një tjetër stat, ndërsa mas viteve 2000 është tashmë e gjithë bota e prodhimit fashionit e përqendruar në modelin e fuqisë konsumatorit. Consumer power është boshti mbi të cilën rrotullohet gjithë krijimi, prodhimi i botës modës. Kështu që duke e parë në këtë kontekst, duket shumë e çuditshme dhe shumë paradoksale që brendet caktuara ose stilistë caktuar që merren domethënë në prodhimin dhe krijimin e botës modës të refuzojnë konsumatorin. E marrin në aspektin thjesht prodhues dhe konsumator. Ndërkohë që duke qenë konsumatorin në qendër, të gjithë prodhuesit e fashionit janë të orientuar për të marrë
dëshirat, nevojat, qefet, tani ka diçka për këtë konsumatorit, sepse drejt ati modeli ka shkuar dhe është orientuar biznesi sot. Dhe konsumatori është shumë i rëndësishëm. Patjetër, por nga ana tjetër kemi dhe industria e quaj e modës e bukurisë, gjithashtu orienton, gjithashtu si thua edukon me çfarë është e bukur, çfarë nuk është dhënë që e bukur dhe kemi pasur dhe episode të herpastëhershme ku vajzat e kopertinave kanë hapur debat sepse ato nuk janë reale. Ton të tjerë, për shembull Kate Winslet e famshme nga Titaniku, që thoshte kjo nuk jam unë si shfaqem në kopertinë, mos u gënjeni nga kjo, sepse unë jam shumë ndryshe. Pra edhe kjo ideja një standardi të bukurisë femërore, i cili nuk aplikohet tek burrat mund të jenë me bark, mund të jenë si të duan të po, ndërsa gruaja duhet i përmbush të standarde. Pavarësisht se si ishte rasti i Beberexhës, edhe kjo duket sigurisht e pa drejt në është e sforcuar, është e pa drejt, është shpesh herë falso dhe këtë falsitet e ka shtuar në doza të tepruara dhe bota Instagramit, ku gjithçka që aty prezantohet nuk është reale. Është më e mira jon, gjithmonë më e mira jon. Aty të gjithë ne lulëzojmë, të gjithë ne jemi super happy, të gjithë ne s'kemi asnjë lloj problemi, jemi shumë në formë, jemi shumë të bukur, jemi gjithmonë shumë trendy, pra është një botë virtuale. Edhe në këtë kontekst, ky është një problem me cilin e gjithë po hasim aktualisht, por për të kthyer ke rasti i Beberexhës, ajo në këtë aspekt nuk konsiderohet thjesht një konsumatore, po ajo është një, domethënë, model botror, mbas cili duhet të gjymojnë kushdo dhe aq më tepër për të stiluar një veshje, për të ecur, për dalë te tapeti kuq, cili stilist nuk do donte ta bënte këtë. Unë gjykoj se dhe ata që kanë bërë këtë lloj refuzimi, nëse punojnë për brende të caktuara, duhet pushohen nga puna. Nëse punojnë për hesab vet, kanë bërë një gafë shumë të rëndë, sepse nuk është refuzuar një individ, por është refuzuar një kontingjent shumë masiv i femrave që nuk janë perfekte dhe asnjëra nga ne s'mund të jetë perfekte. Duke në fakt sigurisht një le të themi një problematik, një temë paksa e kaluar, sepse dikur është hapur një debat i madh apo jo për atë çfarë Bledi, ato modelet tepër skinny apo shumë të holla, shumë të dobta që filluan të refuzojnë madje edhe stilistët nuk i pranuan një farë kohe dhe pra erdhën më afër drejt normale. Dhe duket se sigurisht se diçka që ishte superuar, por me sa duket vazhdon të jetë akoma. Po duket vazhdon të jetë në disa, domethënë, mentalitete ose mundësi të kategorive të caktuar edhe të krijuesve të modës, gjë që bien ndesh me realitetin në cilin ne jetojmë. Por mos i hyra sa historisë që edhe ky lloj modeli ose ky lloj formati i femrave shumë slim, femrave shumë elegant, domethënë i modeleve të pasarelës që nuk janë vërtet femrat e realitetit, femrat e kalimit në rrugë, në bulevarde apo kudo tjetër. Këto kanë pas sjellë dhe sillin e pasere dhe ekstremizmat e veta që shumë raste vajzat që zgjedhin këtë lloj karriere janë detyruara të privojnë veten rreth parë nga ushqimi, nga mënyra e ushqyerjes, nga mënyra e tezës, ka pasur raste ekstreme deri në anoreksira, ka pasur raste domethënë të vuajtjeve fizike dhe psikologjike shumë forta, sepse janë formate që nuk i përgjigjen masës të vetë qenieve njerëzore edhe realiteteve fizike, po. Absolutisht, secili nga ne është i lirë. Po që se do të flasim pak për Shqipërinë, sepse flasim pak edhe për gruan shqiptare, le të themi kështu, sepse ju keni veshur mjaft edhe mise në një farë mënyrë, kështu që deri diku kam përshtypjen që e keni parasysh se si mund të jetë edhe le të themi linjat e vajzës shqiptare. Për shembull, si mund ta përkufizojmë një vajzë të bukur shqiptare, nëse do të ecim gjithmonë në këto. Ja ku e kemi. Mund të çohesh. Faleminderit shumë, jo. Kam shumë herë më bukur se sa unë. Faleminderit. Jo, femrat shqiptare janë nga natyra të bukura, janë elegante, janë me goxha shije dhe kjo është e vërtetuar në vite, jo vetëm në këtë aktualitet që ne jetojmë sot, duke u referuar edhe historisë së familjes tonë, edhe të rolit që i mgjysh ndërmori që para një shekulli tashmë, ai pikërisht gjeti dhe kultivoi të bukurën ke femrat. Dhe flasim për një kohë kur një pjesë e mirë e femrave shqiptare ishin të mullume, fillimi i shekullit të 20 dhe që ishin dhe vitet e revolucionit madh, edhe kulturor, edhe në fushën e modës, dhe po t'i referohesh pikërisht elegancës dhe bukurisë që aq sa e kemi
të paktën dokumentuar dhe të fotografuar, shikon dhe foto të femrave të atyre viteve që janë të lejnë wow, të lejnë domethënë. Më shkoj një kuriozitet, edhe më fal për mosdijen, po gjyshi nga e solli, do të pyes, cila ishte influenca e tij jashtë Shqipërisë? Ishte Parisi, ishte New Yorku, çfarë? Ai ishte Ke hapur një temë tani që na duhej një emisioni të më beso. Por që e para ishte një talent i lindur, ai domethënë filloi të krijoi që në moshë shumë 3. Familja u zhvendos nga Korça, ku ai ka lindur, u zhvendos në Tiranë, që kur ai ishte shumë i ri, 15-16 vjeç, dhe këtu ai gjeti një terren akoma më të avancuar për të realizuar atë artin edhe mjeshtrinë e tij. U fokusua vetëm tek prodhimi i modës për femrat, vetë visheshe dhe stiloheshe në Selanik, në Greqi, sepse atje kishte atë sartorinë që atij i pëlqente, ishte shumë shik i mbajtur dhe për veten e vet, por kufit e Shqipërisë i kaloi shumë shpejt, sepse duket ishte dhe periudha e mbretërisë, periudha e Italisë, hapja drejt perëndimit, domethënë mbas pavarësisë, dhe ishte Italia porta e parë me perëndimin, ku ai shkonte shumë shpesh, bëri lidhje të fuqishme në Milano dhe në Firenze, dhe këto i ka fatmirësisht dokumentuara me foto, merrte shumë pjesë në sfilatat që bëheshin atë kohë, sepse ishte intensive edhe marrëdhënia, arriti deri në Paris, dhe arriti të kishte edhe kontakte dhe për të ftuar në evente atje, një event i famshëm që mbahet mend dhe është si gojdhan, ka ardhur deri ke ne, është që në një moment kur ishte i ftuar në Paris për të shkuar në një event mode dhe duheshe një firmë nga mbreti zog për pasaportën, për të lëvizur, dhe ja quan motrat që ishin klientët ti për ta marrë këtë lloj firme, ai tha, prit, mos e leni anonsin të iku, i tha se s'doja sjellin më mbrapsht, do e mbajnë ato atje, dhe duhet më mirë këto. Kështu që vetë bota që ai krijoi ishte vërtet maksimumi i kohës, edhe arriti të realizojë gjëra të lezetshme. Natyrisht dhe këto imazhe që ne shikojmë në këtë rast Beberexhën që natyrisht është e veshur. Beberexha ka reaguar fort, ka bërë shumë mirë që ka reaguar, unë jam plotësisht dhe mbështes atë. Është ëndër të veshësh Beberexhën, do ishte një kënaqësi tepër e veçantë edhe për vendin tonë. Më do ta kishim bërë 3D komplet, sepse është dhe ky avantazh që është futur kjo linj. Beberexha na ndjek natyrisht. Ta bëjmë tag, pse jo, ndoshta e dëgjon këtë. E zgjidhni stiliste, nuk ngjelet pas stiliste gjithsesi, sepse kemi shumë të talentuar këtu në Shqipëri. Okej, mirë, në fakt kjo ishte hapësira që ne donim dedikoni pikërisht kësaj teme. Natyrisht falenderojmë ata që na kanë shkruar në Facebook dhe kanë shprehur opinionin e tyre. Zonja Lala, vërtet faleminderit që ishit me ne në këtë deri takim të parë. Mund të vini sa herë të doni për të folur edhe për politikë, natyrisht. Unë uroj shumë suksese, sigurisht gjithë na ndikon politika, duam s'duam, edhe bëjmë dhe reagimet tona, po ju uroj realisht shumë suksese. Faleminderit. Shumë faleminderit. Lajla Përnaska pra nga ateljeja Onus këtu në kryeqytet. Kjo ishte koha jonë për sot në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN, nga unë Blendi dhe nga Ulona, një ditë të mbarë secilit prej jush. Natyrisht, mos u largoni nga ekrani ynë, do t'jeni me Albalishanin dhe me Ditarin për të marrë tjera informacione dhe si shtatë Blendi takojmë sërish së bashku nesër në orën 7. Ne do t'jemi këtu të kemë pritur. Mirupafshim, ditë të mbarë.